Përshëndetje shikues të Channel One, mirëmëngjes shikues të Infomorning, mirë se erdhët në këtë ditë ente, ku data shënon 10 prill. Do të jemi së bashku për sjell tek ju zhvillime dhe informacionet më të fundit, ashtu sikurse çdo ditë tjetër, për rreth 50 minuta transmetimi të drejtë për drejtë, do sjellim të përmbledhura dhe në mënyrë të plotë dhe të detajuar disa nga materialet kryesore të 24 orëve që lan pas, por gjithashtu pa lënë me një anë dhe pasqyrimin e shtypit të ditës për të parë se cilat janë nga çështjet më kryesore, ekonomike, politike dhe sociale në vend, të cilat kanë parë të arsyeshme redaksitë dhe i kanë ngritur si një shqetësim drejtuar opinionit publik në mënyrë që këto tema të bënë edhe pjesë e një diskutimi më të gjerë gjatë ditës së sotme. Do të nisim më njëherë me parashikimin e motit dhe më pas do të rikthehemi sërish së bashku në studio. Kanë që këto temperaturat e parashikuara për ditën e sotme, ndërsa në këto momente do të kalojmë me njerë për parë ndryshimet që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor. Sigla paralajmëron me njerë fillimin me pasqyrimin e shtypit të ditës se do të nisim si gjithnjë me gazetën Shekulli, e cila faqen e saj të parë me kryeartikull Rama i Ebashës 441 milion lek. Vendimi, qeveria do shpërblen pronarët dhe banorët e kompleksit Ion në Vlorë, fondi rezervë dhe kontingjenca për ish pronën e vjerit të kreut të Partisë Demokratike. Ulet fatura dëmshpërblimit dhe numri i përfituesve për ndërtimin e prishur tek uji ftohtë, lexoni në faqen 7. Debate për zogun, komunistët, Partia Demokratike të nxirren jashtë ligjit sipara vitit 97, me cila do ta reagon pas tentativës së dështuar të komunistëve për të rrëzuar statujën e zogut, kërkon rikthimin e ligjit të firmosur nga ish presidenti Berisha, Marko Dajti, kundër përgjigjet duke quajtur PD-n Parti të kusarve, lexoni në faqen 6. Dekreti dorëzohet nishani, firmos lirimin e Gërvenit në faqen 6. Zgjedhjet, fitoria e Orban në Tritansheu, Europa pro politikave të djatha në faqen 6. Opinion, kujtë shërben vrasja ku drejt kumes në faqen 9. Amnistia lirohen sot 93 të burgosurit e par gati edhe 800 të tjerë në faqen 3.
Nuk atakoj shefin që arrestoj babajnë e Sajmir të Irit në faqin 4 dhe 5 dhe Ariqku realizova ëndrën time për të bërë police. Studentja në vitin e fundit të juridikut garon dhe fiton mes 1228 aplikantëve të qarku Tiran. Dibranja kaloj dje testin fizik për shkollimin bazë të policisë mes urimesh dhe përqafimesh në faqin 14 dhe 15. Tortura e gardianve momentet e fundit të kudret të kumes në Burg, Gazeta Gre ke të vira në zirë fotot e qelis ku gardianët grek i morën jetën shqiptarët, pamje të regojnë drejtorin e burgut të Nigrita, se cili nuk është vën nën as një loj akuzet të pakten deri në këto momente. Në faqen 2 dhe 3 vion kështë shkrim. Enkelejda Velo i shëpë njës lufta kunder mushkonjave pas 25 viteve dezinfektim në faqen 16 dhe 17 dhe kemi përfunduar këtu titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme kanë qënë këto shkrimet dhe titujt e partë të shkrimeve të publikuara në faqen e partë të kësaj të përdiqme. Radhës do tjetë gazeta Koha Jone, cila vjen me krye artikull Brojka Lulzim Basha të mos kandidoj për kryetar bashkije. Ish kryetari i bashkisë të Tiranës, Partia Demokratike duhet të paraqes një femër kandidate për kreun e bashkisë kryeqytetit të rinj duhen, por ka nevojë të gërshetohen me eksperiencën e të vjetrit në politikë. Lexoni këtë shkrim në faqen 34 në brëndësi të gazetës Koha Jone. Ministri Arsimit Lindita Nikola mësoni edhe gjuhën gjermane. Ministri Arsimit Lindita Nikola dhe ambasadori Gjermanisë në Tiranë Helmut Hoffmann dje gjatë aktivitetit në gjimnazi Sami Frashëri në Tiranë në kuadër të projektit për mësimin e gjuhës gjermane. Lexoni në brëndësi të kësaj gazete detaje pra mbi këtë projekt. Opinion kujtja themi nga Frok Çupi në faqen 2, deklarata Ministria Drejtësisë dhe KLD replika dhe akuza për gjyqtarët në faqen 8, institucionet, reforma qeveria, gati që të ndryshoj ligjet e drejtësisë në faqen 7. Do të vjoj me të tira shkrime, koment, Alibej Këlqyra, e që Rembej Vlora janë historie Shqipëris në faqen 34. Opinion gjumi rënd i partis qame në faqen 15, eliminohet Barcelona e madhe një tjetër shkrim kënë nga sporti, intervista e Mersida ju zbuloj Zhakun brënda dhe jashtëpisë Big Brother 7 në faqen 16. Masat, abuzimi me të shmimet e cigareve, konkurenca fillon hetimin e tregut në faqen 9. Protesta socialistët e Beratit, deputetët në kanë arruar në faqen 11, zbavitje horoskopit dhe fjalkryqës special të Koha Jone në faqen 20 dhe 21, speciale në shëndetësi, hipertensioni, 4 faktore që shkaktojnë dhe sigurohet, sinozitit, 3 metoda për të lehtësuar dhimbjet, këshilla për shërim nga reumatizma në faqen 18 dhe 19, dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jone për ditën e sotme, për të vijuar me njëherë me një tjetër të përditshme dhe do tjetë e radhës organi Lëvizje Socialiste për Integrim, Gazeta Integrimi, cila vjen me titull kryesor, Drejtësia, Nasip, Naço, reformat, konsultim e palët në vënd dhe ndërkombëtarët, zhvillohet në Tiran takimi nivelit të lartë për një drejtësi pavonesa në faqen 2 dhe 3. Takimi Ministrin Turk të Energjisë, zëvëndës Ministri Duçka në konferencën ndërkombëtare të energjisë në Ankara në faqen 5, ambasadori Gjerman në Tiran, Hoffman, integrimi në bashkimin Europian, konfliktualiteti politik, si undimon bashkëpunoni në faqen 4. Në segmentin që vizitohet nga turistët, nis aksioni i lëvizjes rinore për integrimi dhe LGI-së në Skrapar, pastrojnë kanjonet e lumit të Osumit në faqen 11. Fjala për një drejtësi pavonesa nga Florian Raunin, kryetari prezencës OSBE-s në Shqipëri, vjen ky shkrim në faqen 3, gjykim në një afat të arsyeshëm është të drejtë themelore e njeriut. Fotolajm, kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Rashbull, i lirë Memko ndima për 100 familje në faqen 16 në bashkëpunim me shoqatën Gjermane Deutsche Kleidesfung. Ndër të mund të lexoni këtë shkrim pra rreth kësaj reforme në brëndësi të gazetës Integrimi. Gjithashtu do të gjeni rimbursimi të VSH-s për biznesin, fason do të merret automatikisht vendimi Këshillit të Ministrave për eksportuesit. Dhe me këtë shkrim kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme si Integrimi, do të bëhemi gati me njerë të kalojmë
tek një tjetër gazetë dhe do tjetë e radhës se përdiqmja Mapo e cila vjen për lexuesit e saj me titull kryesor debati për të paprekshmit për plasje në Palatin e Drejtësisë, thellohet konflikti mes qeverisë dhe presidencës për hetimin e gjyqtarëve Naço KLD të jetë eficiente, gjykatësit nuk zbatojnë as orarin zyrtar nishani, qeveria të ndalë urgjentisht sulmet politike ndaj presidentit, letra e Tahirit si flet rufe enveriste, qefa të mos shantazhojnë gjyqtarët, zbardhet letër këmbimi mes kuvendit dhe presidencës për dekret në Alaudin Malaj të meta, cilat janë kriteret shtesë për këtë dekret, presidenti janë në ligj në fatën në faqen 4 dhe 6. Në faqen 2 do të mund të gjeni greve përgjithshme në Greqi, 2 ditë para vizitës së Merkelit në faqen 2. Në brondësi Basha, ere po frynë djathtas, qeverisja po shkon në pikjat në faqen 7. Doda, partit komuniste të dalin jashtë ligjit, lanç vëllavrasëse në faqen 6. Serveri tatimeve Lala shkarkon prokurorin e çështjes në faqen 4, forumi historianëve Kisha Ortodokse ndikohet nga Athina në faqen 13. Në gërsh sot e tutje, këto janë kompetencat e mija, kompetencat është ky shkrim, pra I shoqëruar me fotot në karikaturë, bëhet fjalë për konfliktin midis qeverisë dhe presidencës në lidhje me respektimin nga të dyja palët të kompetencave që gjithsesila prej tyre përmbajnë në vetvete. Do të jemi në opinion dhe editorial në vend që kryeministri të merret me generalet e presidentit në faqen 8, buzëqeshja elektorale e Thaçit në faqen 9, libri Hëna e Shqipërisë, blushi shqiptarët të pasurit imitojnë rusët, të varfërit jetojnë si turqit në faqen 9. Rezoluta e kuvendit, konsensus PSPD kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike, do të mund ta lexoni këtë shkrim në faqen 6 dhe kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sotme, do të vijojmë me një tjetër gazetë, do të jetë e radhës Rilindja Demokratike, e cila vjen me krye artikull zarfat për turizmin do të kalojnë nga Arbër Veliaj, është ky shkrimi parsor I gazetës Rilindja Demokratike, të cilën do të mund ta lexoni më në brëndësi, skandali I Ramës me konkursin ndërkombëtar për turizmin, kompanitë ndërkombëtare duhet të aplikojnë tek X Generation Albania.info, e cila është në pronësi të vllajt të ministrit Veliaj në faqen 3. Nepotizmi në emërimet e Ramës, socialistët protestojnë në Berat, ndërsa shojmë më tej transporti, shqiptarët po udhtojnë 28% më pak, vëllimet e transportit janë pasqyra e vëllimit të prodhimit, punohet më pak, prodhohet më pak, transportohet më pak, lëvizet dhe qarkullohet më pak. Partia Demokratike në kuvend të rritje çmimit të energjisë në faqen 9. Masakrimi Karelit, pse është Rama dhe Dule, vjojnë të shkrime në brëndësi të gazetës Rilindja Demokratike. Sulmi ndaj presidentit, Rama kërkon çdo pushtet si dhe pronat e ushtrisë në breg në faqen 5. Europa kthen timonin djathtas. Francezët rrëzuan Holond pas 2 vitesh për taksat e larta në faqen 2. Dhe këtu kemi përfunduar titujt kryesor të së përditshme se Rilindja Demokratike për ditën e sotme. Do të vijojmë me gazetën Standard, e cila vjen me krye artikull me një titull në faktet interesant, bëhet fjalë për skemën e re të pensioneve, kush përfiton pension special, cilat janë kritere, skema parashikon rritjen e moshës së pensionit në faqen 9. Amnistia sot lirohen 900 të burgosur kategori që marrin edhe ulje dënimi në faqen 6. Komente mbi përgjegjësinë nga Bujar Nishani në faqen 20, lufta e institucioneve me imagjinatën e tyre nga Qelo Hoxha në faqen 21, takimi në Ankara, Duçka si të shëndrojë Shqipëria në një aktor kryesor të prodhimit të naftës në faqen 11. Gazeta greke Tuvima publikon foto trondice të Ilia Karelit pas 2 orësh torture në qelinë e pritjes hidhet për vdekje në faqen 8. Lufta ndaj korrupsionit firmon së turdhëri I emërimit për 8 prokuror në faqen 7, ka pështicuar atiz nga burgu I Malandrinos, pra nga shqiptarit në faqen po 7. Takimi informal çfarë u diskutua me kryemandhit Ballës e Tahirit me drejtoret e institucioneve në faqen 4. Matura Anglishtja publikojnë pyetje që do të bije në provim në faqen 9. Më në brëndësi, me deputetet e Partisë Demokratike, ekonomia në rënje Basha
Ardhja e së djathtës në pushtet e domosdoshme në faqen 2 dhe 3. Ne dhe ligje është suplementi i në brëndësi të gazetës standard, ku do të mund të lexoni e drejta për të informuar prindi përgjegjshëm në ligj, avokati dhe roli i tij, kontrata e dhurimit në faqen 13 deri në faqen 17. Dhe kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të gazetës standard për ditën e sotme, për të ndalur tek e përditshmja telegraf e cila vjen me kryeartikull biten 750 milion lek tek bujësia. Projekt të raporti KLSH, së pas auditimit të agjensisë së zhvillimit bujësor dhe rural, zbardh abuzimet maramëndse të 1.3 miliard lekve të dhëna për bujësinë dhe blegturi nga qeveria japoneze. Firmat dhe titullarët e implikuar do të mund ta lexoni këtë shkrim në faqen 5 të gazetës Telegraf. Do të shohim më tej milionat e dhëna në këmbim të heshtjes, është ky shkrim i shoqëruar dhe me kryeartikullin më në brëndësi të saj do të mund të lexoni. Komunat që rrethojnë kryeqytetin kanë dhënë leje ndërtimi brenda vijës së verë së Bashkisë së Tiranës. Pallatet mbi 10 kate nga 4 që u lejon ligji kryekomunarëve vijon ky shkrim në faqen 2 dhe 3. Do të vjoj më tej demonstrata e prillit 1942 si e mbante që mal stafa bombën në dorë pa sigures në mes të spiunve, shtëpia e bie vokshit, udhëzimet e tarsit dhe vjedhja e zyrës kuestorit. Do të mund të lexoni këtë shkrim në brëndësi të gazetës Telegraf në faqen 14 dhe 15 të saj. Ndërsa do të ndalemi në rubrikën e aktualitetit dhe të shëndetësisë, gjithçka për ulçrën e stomakut, më mirë mjekimi i përhershëm apo operacion. Është kjo pyetje përgjigjen e së cilës do të mund ta lexoni në faqen 22. Shohim në brëndësi, austrofizikantët e Howard zbuloi një honën e Big Band, kryebashkiaku Stefan Çipa, modeli qeverisjes vendore, operacioni gjermano-ballist i mesaplikut dhe kurveleshit në faqen 80 dhe 11 në opinion dhe koment mbi përgjegjësinë nga Bujar Nishani, bashkëpunimi shqiptar-turk nga Dorian Duçka dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Financa Shqiptare nga Elona Sheu në faqen 9. Suplementi pena shqiptare do të lexoni poezi nga Dritoroa Golli, tregime nga Monda Bulka, skica nga Vjolca Pasku dhe fabula nga Enver Shëngjergji në brëndësi të gazetës Telegraf në faqen 16 deri në faqen 19. Shohim më tej Lulzim Basha, qeveria e rilindjes premtimet e punësimit i ka zëvendësuar me propagandë në faqen 3. Ministri Erjon Velia, reforma për rritjen e moshës për dalje në pension, ja skema e re në faqen 6. Drejtori i ushqimit, ja si po elmon çdo ditë qytetarët e Beratit nga ushqimet e skaduara në faqen 8. Dhe me këtë problematik në lidhje me ushqimet e skaduara dhe pasoja që ato shkaktojnë në shëndetin, ne kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën e sotme për të vijuar me njëherë me një tjetër të përditshme. Do të jetë e radhës gazeta Tema, e cila vjen me kryeartikull Mziu pa ditet nga Alba Via, shpërfill 4 gjyqje të fituara kundër tij, gazeta zbulon një padi të re ndaj tij në faqen 10 dhe 11, është i bashkëqyruar dhe me foton e kryebashkiakut të Kamzës Xhelal Mziu. Vjojmë më tej, shohim të tjera shkrime më në brëndësi të së përditshme Tema, rezoluta në kuvend, jo rritje së çmimit të energjisë në faqen 3, Nishani qeveria të ndalë sulmet ndaj institucionit të presidencës, qeveria të ndalë urgjentisht sulmet politike ndaj presidentit të Republikës, roli kryesorit të cilit në këtë mes nuk është të përgjigjet letrave të hapura kundër gjyqtarëve të lidhur me krimin që të kujtojnë stalhonovizmin sovjetik, por flet rufet enveriste, por ai i garantit për të mos lejuar shkeljen e kushtetutës dhe të ligjeve në faqen 4 dhe 5. Imazhet shokuese të Ilia Karelit para vdekjes, këto imazhe shokuese tregojnë momentin kur 42 vjeçari shqiptar Ilia Kareli futet në burgun e Nigritas. Fotot janë siguruar nga gazeta Tuvima. Ai është i rrethuar nga gardian që e kanë torturuar barbarisht. Fotot tregojnë se ai ka qenë në gjendje të mirë.
njërë në faqen 20. Ëndra për Europën rezikon të shuhet në faqen 15, Kodheli nuk preket asnjë kompetencë nishanit në faqen 5, statusin në Facebook e ka shkruar djali 10 vjeç në faqen 6 dhe 7. Shohim të tjera rubrika më në brëndësi të gazetës Tema, editorial nga Merobaze, mbi pa përgjegjësitë e bujarit nishanit në faqen 8, antena brënda familjes, ku Nati përgjigjet fjalimit për grupin parlamentar Siria, sekretet e luftës kimike, Psotoroq Obama në faqen 9. Kemi mbyllur këtu titujt kryesor të gazetës Tema, për ditën e sot me ka qenë gjithçka që kjo e përditshme ka publikuar në faqen e saj të parë. Në këtë moment do të vijojmë me gazetën Tirana Observer, e cila vjen me kryartikull President Qeveri ndizet lufta për gjyqësorin. Letra Tahirit Naço e inkurajoi KLD të mos bëj presion mbi gjykatësit, nishani të ndalë shantazhi ndaj gjyqtarëve, po instaloni diktaturë në faqen 23. Foto të rënditse momentet e fundit të jetës e Ilia Karelit në Burgun Grek në faqen 8, beteja Basha Topalli dhe deformimi diskursit politik në faqen 15, kritik të flasësh me vargje do thotë të flasësh me gjuhë perëndie nga Gim Doçi në faqen 14, rastet si pastrohen paratë në Shqipëri, cilat janë sektoret kryesor, debatet PD dhe LSI bashkojnë kundër rritjes së çmimit të energjisë në faqen 7, trajneri grabitja, Serse Kosmi si më rrahen dhe me vodhën në 5 shqiptarët në faqen 9, shëndet ushqimet që luftojnë çdo lloj kanceri në faqen 19. Sport, 10 uniformat sportive më të bukura në botë në faqen 12 dhe 13, profil Anastasë Kostandini si e kthej kokën në një vepër arti në faqen 17, fotoreportazh Kepi Rodonit në objektivin e aparatit në faqen 24, dhe kemi mbyllur këtu titujt kryesor të gazetës Tirana Observer për ditën e sotme për të ndalur tek gazeta Zëri i Popullit, e cila vjen me krye artikull, mblidhet grupi ndërministror për reformën e pensioneve, veliaj, kush kontribuon më shumë në skem, merr edhe më shumë. Vion ky shkrim në brëndësi të së përditshme Zëri i Popullit. Për të ndalur tek nuk ka rritje të çmimit të energjisë për qytetarët, sigurojmë se borxhet për energjinë të çdo familje shqiptare nuk do të preken nga reformat e nevojshme në sektorin energjetik, kështu ka pohuar Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri. Unaza Jugut, qeveria vendos vazhdimin e ndërtimit. Takimi Shtejmer Bushati, Gjermania më e hapur ndaj statusit për Shqipërinë, Hoffman, dialogu mes mazhurancës dhe opozitës, rruga e sigurt të drejt bashkimit evropian, lehtësohen procedurat e rimbursimit të TVSH-s për eksportuesit, Partia Socialiste Qeveriare po punon çdo ditë për të ofruar më shumë siguri, inovacion dhe progres, transporti interurban, ministria do mbrojmë interesat e qytetarëve dhe sigurinë e tyre, telemjekësia dhe shëndeti elektronik, beqaj tjetër hap për një shërbim më cilësor. Nikola, sektoni, seksioni shkollor dygjuar shqiptarë gjerman, modeli sukses shumë Dako, porti Durrësit do konkuroj portin e Selanikut dhe Barit, vion ky shkrim në brëndësi të gazetës Zëri Popullit. Intervista Kodheli, qeveria vendosur të respektojë kushtetueshmërinë e institucioneve të pavarura në faqen 8, ndërsa në suplementin Zëri Ndryshe do të mund të lexoni ata që shkuan me heroizëm histori në faqen 13, krijimi i batalionit partizan të Pezës në faqen 12, shëndetësi, reumatizma, këshilla për zbutjen e dhimbjeve, vitamina që kurojnë migrenën, fruti, ilaçi për veshkat, mëlçin dhe astmën, përbërësit kundër tumorit dhe Parkinsonit, ushqime që trajtojnë problemet me stomakun, recete thjeshtë antiftojes dhe stresit, vjen ky shkrim në brëndësi të gazetës Zëri i Popullit, dhe kemi përfunduar këtu titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme, për të vijuar me një tjetër të përditshme, dhe do të jetë e radhës gazeta Dita, e cila vjen me titull kryesor ekskluzive histori, Lir Hoxha, baba i priti nga perëndimi një sinjal që serdi kur, pjesa e tretë e rrëfimit të djalit të Enver Hoxhës, çfarë ndodhi pas prishjes me Bashkimin Sovjetik, pse djali i Hoxhës përdor termat me gjithë përpjekjet, një mos interesim bizotron dhe nga ana e perëndimit, një bisedë panjohur mes dy deputetëve italian dhe Ramiz Alis mbi këtë temë, shoqëruar me foto të pabotuara më parë në faqen 43. Me cila do dhe përplaset me Marko Dajtin, komunistët i jashtë ligjit, gjysma e PD-s,
kanë qenë në Partinë e Punës së Shqipërisë në faqen 12 deputetja dhe kreu I PKSH-s Doda, po tentohet ridimensionimi I Enver Hoxhës ky vit 70 vjetori I krimeve jo I çlirimit. Sekretit Meshëm Kimik I Sirisë Loja Erdoğan dhe grupit të shqiptarëve në faqen 4 dhe 5, artikulli shokues lidhjet e Al Nusra Erdoğan dhe pse SHBA-u që befasdor nga sulmi ndaj Asadit, opinion Viktor Malaj, një analist për Berishën, Bashën dhe protestat, një manekin për kohë të vështira dhe thënja e një shkodrani që voton për dënë në brëndësi rasti Breçani, kush fëmia dhe kush burri në faqen 7-11, konsensusi po votat tona të 23 qeshorit nga Adem Ciceri në faqen 8, amnistia nisot lirimi e 900 të dënuarve, ministri Velia I pensionet, çfarë parashikon skema e re që nis më 1 janar të vitit 2015. Duelet e mbrëmshme, Barça ikën palavdin nga Champions, Bayerni bën detyrën në faqen 21 dhe kemi mbyllur këtu titujt kryesor të gazetës Dita për të ndalur në të përditshme në sportive, vjen gazeta Gol për të gjithë tifozët e sportit me titull kryesor në këtë ditë sotme ku data shënon 10 prill, Kuksi Flamurtari do të jenë finalja e Kupës së Shqipërisë në faqen 2. Atletico Madrid në histori fundi një epoke për Barcelonën, Bayern I përmbys Manchester United në faqen 8. Legionari Shënon Vajushi vullos fitoren e Litex Lovec në faqen 2, mbrojtës I Partizanit Prençi gjen një tjetër synim të thyejmë rekordin në Skënderbeu në faqen 2. Champions në dritërima të Ancelotti e rrezikuam kualifikimin në faqen 8. Adenuhiu pas Shqipërisë refuzon dhe Kosova, sulmuesi I Sheffield dua Austrinë me Kosovën si avlen në faqen 2. Kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të gazetës së Gor dhe jo vetëm, kemi mbërritur në fund të hapësirës dedikuar pasqyrimit të shtypit të ditës në këtë ditë e njëjtë, do të shkëputemi vetëm për pak minuta publicitet për të rikthyer sërish së bashku dhe për të ndalur në disa nga informacionet më të rëndësishme të 24 orëve që kemi lënë pas, ndaj qëndroni me ne, shkojmë në publicitet. Shikues të Infomorning, jemi rikthyer së bashku në studio për të dhjuar më njëherë me disa nga zhvillimet kryesore. Do të nisim me Komisionin e Veprimtarisë. Ndalohet rritja e çmimit të energjisë elektrike. Komisioni I Veprimtarisë prodhuese ka miratuar një rezolutë të përbashkët mazhurancë opozit kundër rritjes së çmimit nga enti rregullatori I energjisë deri në uljen e humbjeve dhe rritjen e arkëtimeve. Detajet na sjell Kronika në vijim. Mazhuranca dhe opozita kanë rënë sot dakord në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese për të mos patur një rritje të çmimit të energjisë elektrike deri në uljen e humbjeve në rrjet. Deputet kanë miratuar sot një rezolutë në Komisionin e Veprimtarisë Prodhuese, e cila frenon çdo lloj rritje të çmimit të energjisë dhe për këtë, kreu I këtij komisioni Eduard Çalsi ju drejtua entit rregullator të energjisë elektrike me një kërkesë zyrtare në lidhje me këtë çështje. Sipas kësaj kërkese, enti rregullator I energjisë nuk do të marrë asnjë vendim për rritjen e çmimit të energjisë deri në momentin që të ulë humbjet në nivel të pranueshëm dhe të rrisë arkëtimet. Sipas tij, qytetarët e ndershëm nuk kanë pse të posojnë për ata që nuk paguajnë energjinë elektrike. Një ndër kërkesat e tjera të kësaj rezolute ishte edhe rishikimi I faturimit AFF nga ERA. Pritet që kjo rezolutë të kalojë për miratim në parlament. Ministri I Mirëqenies Sociale Erjon Velia ka deklaruar se reforma e re e skemës së pensioneve do të hyjë në fuqi në datën 1 janar të vitit 2015. Sipas Veliait, kjo reformë nuk do të rrisë moshën e pensionit për ata që janë në prag të daljes, ndërkohë që secili do të marrë në pleqëri aq kontributet sa ka derdhur gjatë kohës kur ka punuar. Skema e re e pensioneve do të nisë funksionimin e saj në 1 janar të vitit 2015. Kjo është deklarata që Ministri Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Erjon Velia, I bëri gjatë diskutimeve me grupin e punës në lidhje me skemën e re të pensioneve. Sipas Ministrit Velia, kjo reformë është e rëndësishme për vendin, pasi skema aktuale mund të sjellë krizë ekonomike dhe sociale, ndërsa me skemën e re, kush do të kontribuojë shumë, do të marrë më shumë. Jemi shumë të vendosur që të ndërmarrim të gjitha hapat administrative të nevojshme brenda këtij viti, në mënyrë që skema e re të nisë funksionimin në ditën e parë në 1 janar të vitit 2015. Nëse ne nuk ndërhyjmë tani, këto dy probleme, pra njëri ekonomik dhe problemi tjetër social I njerëzve që mund të mbeten potencialisht pa pensione, mjaftojnë për të shkaktuar një krizë ekonomike dhe një tjetër krizë sociale. Sipas skemës së re, do të ketë disa ndarje të pensionit, pension në bazë të kontributeve,
pension privat nga derdhja e kontributeve private dhe pension social për njerëzit në nevojë, lidhur me rritjen e moshës së daljes në pension, e cila është dhe pjesa më e diskutuar e reformës. Ministri Veliaj tha se nuk do të përfshi ata që janë në prag pensioni. Dita e sotme është e gëzueshme në fakt për ata të burgosur të cilët do të lirohen, duke filluar që nga sot, pra dhe duke përfituar kështu edhe nga zbatimi I ligjit të amnistisë. Fillimisht lirohen 88 persona që vuajnë ndënimin në burgun e sigurisë së lartë në Drenov dhe 5 të dënuar në dhomat e paraburgimit në qytetin e Vlorës. Fillon nga nesër zbatimi I amnistisë me lirimin e 93 personave të parë. Vetëm nga burgu I sigurisë së lartë në Drenov do të lirohen 88 persona, ndërkohë që 5 të tjerë do të lirohen nga ambientet e paraburgimit në Vlorë. Këto janë përfituesit e parë të amnistisë miratuar në muajin mars në parlament dhe të firmosur nga presidenti Bujar Nishani. Drejtori I burgut të Drenovës, Filip Undreaj, tha se është përpiluar një plan masash në bashkëpunim me policinë. Sipas Undreaj, ja marr masa organizative për lirimin e 88 të burgosurve nesër. Ndërkohë që numri total I të burgosurve që do të përfitojnë nga amnistia arrin deri në 200. Ato që përfitojnë lirinë janë të dënuar për vepra të ndryshme penale. Amnistia është gjithëpërfshirëse dhe do të ketë ulje dënimi për një numër të madh të burgosurish, nga 1 deri në 1 vit e gjysmë. Gjithashtu, nesër në qytetin e Vlorës do të lirohen 5 persona nga dhomat e paraburgimit. Sipas drejtorit të paraburgimit në qytetin Bregdetar, persona që do të lënë qelit janë për vepra të lehta penale. Në total, numri personave që do të përfitojnë nga amnistia pritet të jetë 950 persona. Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me përfaqësuesit e trupit diplomatik në Tiranë kanë organizuar një tryezë me synim rritjen e performancës së gjyqësorit për shmangjen e zvaritjeve të procesit. Takimi u zhvillua në kuadër të zbatimit të projektit Just të USAID dhe OSBE-s në mbështetje të gjykatës së rrethit gjyqësor të Krujës. Drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar. Zvaritja e proceseve gjyqësore, çështje të lëna pezull në përgjykata apo që vonojnë në procedim, janë ato të cilat mbartin korrupsion, ato që sjellin probleme të ndryshme sociale, ekonomike, pse jo ekzistojnë edhe rrethana kur vonesa e drejtësisë shkakton veprime fatale. Pikërisht për të shmangur këto raste dhe për të pasur një drejtësi pa vonesa, është zhvilluar ditën e sotme në Tiranë një takimi niveli të lartë për projektin me titull për një drejtësi pa vonesa, I ideuar nga prezenca e OSBE-s dhe USAID-it në vendin ton, I mbështetur nga Këshilli I Lartë I Drejtësisë dhe Ministria e Drejtësisë, projekt I cili po zbatohet fillimisht në gjykatën e Krujës. I pranishëm Ministri I Drejtësisë në Sipnaço, ndërsa pohoi se vendi vuan nga sëmundja e zvaritjes së pajustifikuar e proceseve gjyqësore, deklaroi se gjykatat duhet të jenë sa më aktive për të mirë menaxhuar çështjet gjyqësore në mënyrë që të rritet eficienca e sistemit gjyqësor në vend. Të vendosur në realizimin e reformës të cilat qojnë drejt konsolidimit të shtetit së drejtës, rritjes transparentës, përgjithshmëris dhe integritetit në profesionalizim të aktorëve të shtetit gjyqësor. Rastet e zbaritjes së zbukimit të çështjeve jo vetëm që ndikojnë drejtpër drejt në perceptimin negativ të publikut, por edhe në mohimin e të drejtës së palëve për hipoqes të rregullt ligjor. Drejta e gjykimit brenda një afati të arsyeshëm, një nga drejtat më themelore të njërit një shoqërit bazuar në shtetin e së drejtë. Ndërsa kryetari I prezencës e OSBE-s në Shqipëri, Rauning, teksa shprehi vendosmërin për të ndihmuar gjyqësorin shqiptar, deklaroi se projekti për një drejtësi pa vonesa synon në rritjen e eficiencës në procedimet gjyqësore. Rauning theksoi gjithashtu se duhet kontributi I çdo pjesëmarrësi në gjyq për të pasur një mirë menaxhim të proceseve. Reforma ligjore dhe ndryshimet në praktikë, tha Rauning, do të ndihmonin shumë për të arritur rezultate në këtë drejtim. Po ashtu edhe zëvendës ambasadori amerikan në vendin ton, evidentoi problemet e gjyqësorit shqiptar dhe tha se është koha që gjyqtarët të marrin në dorë çështjet e tyre. Ky projekt ka sjellë së bashku partner vendas të ndërkombëtar me qëllim të përbashkët procedimet gjyqësore më eficient për qytetarët shqiptar. Ne hartuam disa ndërhyrje me synime të qarta në dy fusha, reforma ligjore dhe ndryshimet në praktikë. Albanian courts do have a very serious Gjykatat shqiptare kanë një problem shumë të madh me menaxhimin e çështjeve gjyqësore. Çështjet zbarriten duke quar në ngarkesa për herë gjithmonë në rritje të çështjeve në seanca gjyqësore jo produktive. Ka ardhur koha që gjyqtarët të mund të marrin çështjen në duart e tyre dhe të mund të shmangin vonesat e panevojshme. Kryetaria e gjykatës së rrethit gjyqësor Kruj bëri me dije në takimin e sotëm se në muajin gusht do të mlidhen të gjitha rezultatet e arritura, do të analizohen për të kuptuar
kuptuar nëse ka dhënë rezultat ky projekt apo jo, që më pas të shtrihet dhe të realizohet edhe në gjykatat e tjera të vendit. Qeveria të ndalë urgjentisht shantazhimin e gjyqtarëve nga ministri i Brendshëm dhe sulmet ndaj presidentit, kreu i shtetit përmes një shkrimi të titulluar mbi përgjegjësitë deklaron se po sulmohet politikisht nga qeveria shqiptare, ndërkohë ministri Tahiri nuk po parandalon krimin siç duhet të bëjë, por po shantazhon gjyqtarët. Reagimi vjen pak ditë pasi ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri i kërkoi presidentit të verifikonte vendimet e gjyqtarëve të apelit, të cilët liruan një person me precedent penal, Drenica. Në shkarkimin e ti, Nishani thot se Tahiri po reagon dhe komunikon si njëri i medias, një lëvizje manipulative trashanike, ndërko që duhet të luftoj krimin. Në shkrimin i cili u shpërnda nga zyra e shtypit të presidencës, thuhet se qeveria duhet të ndalë urgjentisht sulmet politike ndaj presidentit të Republikës, roli kryesorit të cilit në këtë mes nuk është të përgjigjet letrave të hapura kundër gjyqtarëve të lidhur me krimin. Do të vijojmë me të tjera zhvillimin e një interviste ekskluzive për radiotelevizionin Ora News. Ambasadori Gjerman në Tiran, Helmut Hoffmann, ka përforcuar deklaratën e kancelares Angela Merkel se Gjermania do të bazohet tek progres raporti i Komisionit Europian për para se të vendosë për statusin kandidat të për t'i dhënë Shqipërisë pra në muajin qershor. Hoffmann u ndal edhe në gjuhën konfliktuale të politikës shqiptare gjatë kësaj kohe, duke vënë theksin dhe duke apeluar faktorët politik në vend për arritjen e një konsensusi dhe bashkëpunimi. Und sie hat gesagt, dass wir jetzt den Bericht der Kommission erwarten, der vor dem Juni Rat herauskommen soll. Kancelarja Merkel bëri të qartë se është duke pritur progres raportin për të marrë një vendim në qershor të këtij viti. Dhe duke u referuar sërish fjalëve të saj, ajo bëri të qartë gjithashtu se në qoftë se ky kurs reformash do të vazhdojë, të zhvillohet në mënyrë pozitive, ajo siguroi që Gjermania do të shqyrtojë në mënyrë pozitive, me një vështrim pozitiv vendimarrjen e saj në qershor. Por vendimi sigurisht do të merret në qershor nga Komisioni Europian, dhe ne do të vazhdojmë deri atë herë të ndjekim me vëmendje të gjithë proceset e rëndësishme. Për ne, sikurse janë lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar dhe në mënyrë të veçantë krijimi një administrate të qëndrueshme. Jo vetëm Gjermania, por edhe anëtarët e tjerë të Bashkimit Evropian e kanë bërë të qartë për të pasur një kulturë tjetër bashkëpunimi në politikën e brendshme, pra mes qeverisë dhe opozitës në Shqipëri. Kjo është diçka e cila është e përsëritur edhe nga Komisioneri Evropian Stefan Füle. Ne dim që kjo nuk është diçka që realizohet nga njëra ditë në tjetrën, por shpresojmë në progresin e këtij drejtimi. Ka qenë kjo fjala e Hoffmann drejtuar institucioneve të politikës shqiptare në mënyrë që ata të reagojnë dhe të bëjnë maksimumin për marrjen e statusit të vendit kandidat për Shqipërinë. E shumë pritur në fakt nga të gjithë shqiptarët kudo ku ndodhen. Ndërsa në këto momente do të ndalemi tek disa vendime të tjera të marrë nga qeveria shqiptare, e cila ka lehtësuar procedurat e rimbursimit të TVSH-s për eksportuesi. Gjatë mbledhjes së qeverisë u vendos se rimbursimi të TVSH-s eksportuesit ose e marrin automatikisht me paraqitjen e kërkesës ose e marrin brenda afatit të 30 ditëve. Ky afat është sa gjysma e kohës që u jepet tatim paguazve të tjerë, për të cilët koha e rimbursimit është 60 ditë. Me propozim të Ministrisë së Financave, qeveria lehtëson procedurat e rimbursimit të TVSH-s për eksportuesit. Kështu, Këshilli i Ministrave miratoi vendimin për përcaktimin e kushteve dhe të kritereve për eksportuesit për qëllim të rimbursimit të TVSH-s. Me këtë qëllim, rimbursimi i TVSH-s merret ose automatikisht me paraqitjen e kërkesës ose brenda 30 ditëve. Ky afat është sa gjysma e kohës që u jepet tatim paguesve të tjerë, për të cilën koha e rimbursimit është 60 ditë. Deri më sot nuk kishte një vendim të Këshillit të Ministrave që të përcaktonte kategorinë e eksportuesve për efekt të procedurës së rimbursimit të TVSH-s. Të tilla përcaktime janë bërë në udhëzimin e Ministrit të Financave numër 17 datë 27 prill 1995 për TVSH-n. Është propozuar që të konsiderohet eksportues çdo tatim pagues i cili plotëson tre kushte. E para eksporton sipas kuptimit të nenit 181 dhe 182 të kodit doganor të Republikës së Shqipërisë. Së dyti, vlera eksporteve të bëra në periudhën tatimore për të cilën kërkohet rimbursim për bën më shumë se 60% të vlerës totale të shitjeve përfshirë eksportet. Ka tepric kreditore që te i kalon shumën 400.000 lek. Plotësimi i tyre tre kushteve për një tatim pagues eksportues e qartëson dhe dallon atë nga ana tjetër e tatim paguesve, të cilët kontrolli dhe verifikimi i tepricës kreditore ju bëhet brenda 60 ditëve. Për efekt të procedurës së rimbursimit të TVSH-s, kjo kategori eksportuesish propozohet të ndahet në një kategori tjetër eksportues me risk zero, të cilët kërkesat për rimbursim TVSH-je
të cilëve mund të përcaktohen paqe nevoja e kontrollit në vend. Për këtë arsye pika 2 e projekt vendimit përcakton kushtet që duhet të plotësojë një eksportues sipas përcaktimit të pikës 1 të këtij projekt vendimi për t'u klasifikuar si eksportues me risk zero nga administrata tatimore për efekt të rimbursimit të TVSH-s pa kontroll tatimor. Do të jemi në zhvillimet nga bota, një ngjarje e rëndë është regjistruar në shkollat amerikane, një nxënës 20 vjeçar theri me thik rreth 20 shok të klasës në një shkollë të mesme pranë Pittsburghut. Katër prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë, ndërkohë që ngjarja të rikthen edhe një herë në vëmendje tek masakra e Sandy Hook rreth 15 muaj më parë. 20 nxënës të Franklin Regional Senior High School në Pittsburgh të Pensilvanisë në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë qelluar me thikë nga një bashkëmoshatar i tyre. Lajmi u bë ditur nga autoritetet vendase, të cilat shtuan si dyshuari është një nxënës i kësaj shkolle dhe është arrestuar. Shfaqja e dhunshme ndodhi në ambientet e klasës dhe në korridor. Të paktën 4 prej të plagosurve të moshave 14 deri në 17 vjeç janë dërguar me urgjencë në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Ndërsa 11 viktima u dërguan në përkat të spitalit të Universitetit të Qendrës Mjekësore të Pittsburgh dhe nuk janë të bërë të ditur moshat e tyre apo gjendje shëndetësore. Viktimat u therrën me thikë në pjesët e trupit, në gjoks, bark dhe shpinë. Shkolla është mbyllur ndërkohë që policia hetoi ngjarjen. Agresori i dyshuar po trajtohet për plagë në duart e tij, ndërkohë që dhe roja i sigurisë është mes të dëmtuarve. Zëdhënësi i qendrës së emergjencës Dan Stevens tha për media vendase se asnjë prej të plagosurve nuk është në rrezik për jetën. Përveç 4 të dërguarve në spital, nxënësit e tjerë kanë vetëm disa të çara nga sulmi. Ky nuk është rasti i vetëm i masakrave në shkollat amerikane. Rreth 15 muaj më parë, në një shkollë në St. Hook u masakruan për vdekje 26 nxënës dhe mësues nga një bashkëmoshatar i tyre i quajtur Adam Lanza. Pesh ngritësit shqiptarë kanë arritur suksese të jashtëzakonshme kësaj here në Europë, kanë dëqërime e shpallur kampion e Europë, ndërsa Daniel Godelli është rënditur i dytë. Arritjet janë përshëndetur edhe nga kryeministri vendit Edi Rama. Erkan Qerimaj shpallet kampion Europën, ndërsa Daniel Godelli rënditet i dyti. Rezultati mrekullueshëm i peshngritjes shkodran që ka ngritur 194 kg në stilin e shtytjes, duke merituar kësisoj medaljen e artë, po ashtu Qerimaj ka ngritur 325 kg në dy garësh dhe ka marrë një tjetër medaljari. Rikthehet në këtë mënyrë bindshë me dy medaljari dhe një bronzi peshngritje ynë i mirënjohur, pas ati pezullimi. Daniel Godelli i dyti, teksa ngriti 192 kg dhe mori medalje argjendi në shtytje. Godelli fitoi 3 medalje argjendi në shkëputje, shtytje dhe dy garësh. Ndërkohë, Romela Begaj nuk ishte me fat në këtë kampionat evropian të peshngritjes që po zhvillohet në Tel Aviv. Ajo nuk ja doli dot të ngrej lart flamurin kuqezi në garimin në kategorinë 63 kg për femra, edhe pse tentoi deri në fund, por u detyrua të braktisë garën në stilin e shtytjes pasi pësoi një dëmtim më njëherë pasi kishte ngritur peshën 115 kg në provën e saj të parë. Rezultatet e sportistëve tanë në Europë i ka përshëndetur dhe kryeministri Rama me një status në Facebook. Rama shkruan se Erkan Qerimaj në çatin e Europës, talenti dhe sakrificat u shpërblyen me medalje ari, për ulje me respekt për kampionin ton, shkruan Rama. Nga sporti do të ndalemi në kulturë në një material tetë interesant në fakt të përgatitur nga Departamenti i Informacionit, miti i Marilyn Monroe vjen të frymëzojë jo vetëm femrat anëmban botës, por edhe yje të muzikës amerikane dhe të Hollywoodit. Të radha për këtë herë për të imituar një nga femrat më të famshme të botës, miti së cilës vetëm vjen të ngjitet pa e venitur as pak nga koha, ka qenë ajo e këngëtares dhe aktores së famshme amerikane Beyoncé. Detajet në ai sjell kronika në vijim. Miti Marilyn Monroe vion të vërmëzojë jo vetëm femrat anëmban botës, por edhe yje të muzikës amerikane dhe të Hollywoodit. Janë të shumta setet fotografike, por edhe të reklamave ku femrat të ndryshme shfaqen duke imituar Monroe si në aspektin e veshjeve, ashtu edhe në grim. Radha këtë herë për të imituar një nga femrat më të famshme të botës, miti së cilës vetëm vion të ngjitet pa e zvenitur as pak nga koha, ka qenë e këngëtares dhe aktores së famshme amerikane Beyoncé. Ajo ka imituar Monroe në një set fotografik për revistën e famshme Out. Fotot bardhezi tregojnë 32 vjeçaren Beyoncé me një parukë e cila ngjason me flokët e yllit të viteve 50. Mjafton duhet edhe një sy fotove për të kuptuar magjinë që rrezaton Beyoncé pas fëmuar as pak hirushen e Hollywoodit Monroe. Ndonse në vështrim të parë duket një imitim perfekt në veshje dhe në grim. Duke analizuar me kujdes fotot kupton qartë se kemi të bëjmë një imitim që nuk e humb as pak originalitetin këngëtare së famshme amerikane Beyoncé.
Marilyn Monroe dhe Beyoncé janë dy femra të famshme në kohë të ndryshme, por që duket se kanë të përbashkët jo vetëm famën, por edhe individualitetin artistik dhe feminin. So you see, I love you so much that I don't want to watch you. Me këtë informacion nga kultura kemi mbritur në fund të hapësirës dedikuar informacionit në Infomorning, do t'ju lënë në shoqërinë e rubrikës së kalendarit historik e cila vjen çdo ditë në ekranin e Channel One që sjell për ju në vëmendje disa nga ngjarjet më të rëndësishme historike padyshim që kanë lënë gjurmë në historinë botërore. Kështu që nesër do të rishihemi sërish në të njëjtën orë në Infomorning, ndërsa sot në edicionin e lajmeve të orës 12. Bashkë do të ndajemi këtu, miropafshi. Prodhuesi Joseph Pulitzer, i cili ndërtoi perëndërimin gazetave dhe të periodikëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka lindur në Hungari me 10 prill 1847. Ai emigroi në një shtet të bashkuara në moshën 17 vjeçare dhe me punën e tij arriti të bëhej një nga më të pasurit e Amerikës dhe personi më me ndikim në fushën e shtypit. Njëri prej organeve të tij më me emër gazeta Post-Dispatch e qytetit St. Louis ishte njohur për njoftimet e saj lidhur me korrupsionin politik dhe krimin. Pulitzer bleu më vonë gazetën New York The World dhe punsoi me gazetarët më të talentuar përmes ilustrimeve dhe karikaturave. Ai bëri që të rritej interesi lexuesve për gazetën. Synimi i tij ishte përfshirja në faqet e saj lajme dhe komenteve në mënyrë që t'i bënte ato aq imponuese sa çdo amerikan të donte t'i lexonte. Ai kërkoi të përjetësonte gazetarinë cilësore, kështu që me vullnetin e tij krijoi një fond për ngritjen e një shkolle pasuniversitare për gazetarinë në Columbia University në New York. Joseph Pulitzer u bën nismëtar i çmimeve Pulitzer në gazetari, zhanet e tjera të të shkruarit si dhe në fushën e muzikës. Pulitzer ishte votues si amerikan hungarez i njohur për vendosjen pas vdekjes së tij të emrit në çmimet për gazetari në rinin e tij. Ai dëshironte të bashkojë me ushtrinë austriake. Ai ishte vetëm 17 vjeç dhe shpresonte të jepte në një farë mënyrë kontributin e tij në luftë. I zhgënjur për mos pranimin në radhët të ushtrisë, ai u thon në Paris për të marrë pjesë në legionin e jashtëm francez në Meksikë, të udhëhequr nga Louis Napoleon. Më pas u thon në Londër dhe sërish shpresonte të merrte pjesë në ushtrinë britanike në Indi. Pas luftës kthehet në New York ku qëndron për një kohë të shkurtër. Punon për disa kohë në punë të ndryshme, duke përmendur këtu dhe punën si kamerier në një nga lokalet prestigjioze siç është Tony Faust. Kohën e ditë lirë nisi ta shfrytëzoi për studime, fillimisht studimin e gjuhës angleze. Në vitet 90, Pulitzer studion ligj dhe në datën 6 mars 1876 merr në shtetësinë amerikane. Me 10 prill të vitit 1941 në luftën e dytë botërore, pushtuesit gjerman dhe italian të Jugosllavisë krijuan shtetin e pavarur kroat dhe vendosen liderin nacionalist të ushtarëve, Ante Pavelić, një profashist kryengritës në krye të këtij shteti. Ustashet filluan menjëherë persekutimin e serbëve, hebrejve, romëve dhe antifashistëve kroat. Rreth 45.000 viktima u masakruan dhe kampet e përqendrimit të Jasenovacit dhe të bëshin të famshën si fetore njerëzish. Serbët e Kroacisë bën rezistencë sporadike, ndërsa lidershipin antifashist e kryesuan partizanët Jugoslav në udhëheqjen e Janis Titos. Me 10 prill të vitit 1919, Emiliano Zapates, lideri të fshatarëve dhe të varfëve gjatë revolucionit meksikan, ju zëprit dhe vra nga forcat qeveritare në Morelos. I lindur me 1879, Zapata mori pjesë në ushtrinë meksikane dhe në vitin 1908, në tentativë për të rikuperuar tokat e fshatarëve të rrëmbyer nga fermerët. Pasi revolucioni filloi në vitin 1910, ai ngriti një ushtrim me fshatarët në jug të shtetit Morelos në sloganin Tokë dhe Liri. Duke kërkuar një reformë të thjeshtë agrare, Zapata me guerillas e tij fermer kundërshtuan qeverinë qendrore të Meksikës. Megjithatë, ai kurrë nuk arriti të marrë kontrollin e qeverisë qendrore, por ata shpëndan tokën dhe ndihmuan fermerët e varfër.
në një jurisdiksionin e territorit që kontrollonin. Influenca e Zapatës u rrit pas vdekjes së tij, dhe lëvizja e tij për reforma agrare e njohur si Zapatismo është e rëndësishme për shumë meksikanë dhe sot. Në vitin 1994, një grup guerrill me emrin e tij u krijua në një rajon të Meksikës jugore. Me 10 prill të vitit 1942, rreth 75,000 ushtarë amerikanë dhe Filipinas, të së nëropë nga japonezët në ishullin Luzon të Filipinve, u detyruan të vijeshin në radhë dhe u dhuruan të fillonin atë që njihet si marshimi i vdekjes në Bataan. Amerikanët dhe Filipinasit përbënin njësitë që u kishin mbetur në Luzon kur japonezët pushtuan Filipinët me 10 dhjetor të vitit 1941. Për të mbrojtur nga forcat japoneze më të mëdha në numër, gjenerali MacArthur vendosi të tërhiqej në pyjet e dendura të gadishullit Bataan. Japonezët filluan të i zhvendosin robërit e luftës rreth 100 km drejt në nyjet hekurudhore për t'i transportuar ato në kampet e robërve të luftës. Disa prej tyre u arratisin gjatë rrugës, por 7 deri në 10,000 prej tyre humbën jetën gjatë rrugës për shkak të sëmundjeve, plagëve, urisë dhe torturave. Marshimi i vdekjes në Bataan acaroi sot tepër mi amerikanë duke i bërë më të vendosur në luftën kundër Japonisë.